Përshëndetje gjithëve, jena këtu me një vlog, jena tu ik në Krujë, është hera ime e parë në Krujë dhe kena me shku besoj te Kalaja e Skënderbeut, kena marrë naj darkë për qef, jena këtu me këta budallenjt e gjithmonshëm. Po thoni naj gjë, thoni jo me meca. Nejse, jena rrugës tash tu shku, sa jena nis, t'ju tregojmë ça të mundemi, qoftë se doni më shumë vloga, e dini ju like, subscribe, edhe shkojmë. Si arusha verë, si nana kur bëti Ose si Kosova që pret pavarësi Të komplot nga tresa, si sa që m'gjallon Nuk di mu nalon, si Dukagjini e pruna e thura një kanon Okej, këtu që e flamuri UÇK-s edhe një autokton, jena në Fushë Krujë. Erdhëm goxha shpejt, kujtova se rruga do jetë më e gjatë, që ka goxha afër, se dim se s'kena ardhur më para. Nejse, tash a larg Kruja ka me Fushë Krujë? 20 minuta. 30. Oh. As 20 minuta s'na mori për atje për këtë këtu. Më larg që ka A nga që malore. Okej, tash shkojmë. Ma, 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 pusi, pusi S'ka, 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 se di, se di Emra për mu nuk ka rëndësi Se një të maj ma halën Robin Hood E këta ti shoot Pas kemi një C klasë që do bë gara me ne, nuk e di pse do na ndjek. S'besoj se na e merr dot, se kena motorin 5.5. Do të jetë S'ka shans na e mori për nejse. Do mu kopë nuk bën E dim që ju bëj down E dim që ti e psan Qysh e mori. 220 bro. Sa do li para, okay. Sha You don't even know nothing Qa diti për mua, kuda Unë jam gango Unë jam ku jam Hajde, kush do më priste Lifestyle shmy nga jeta privat Ja di rigova 44 diamant Mura Qa rrugë interesante kjo, re. Shikoj vete, tamam psikopat Nësa e bukur, njëse shta gërsheta Dhurata më e shpejt, se kam unë nga jeta Jam vjetra, doja vëmendje Dola nga vetja, ekipin kam Kopmani, Rama Belinda Intervista, filozofe grida Vogli dhe fjeri, ka unë Venetika Varlesht, ma të shpejt e kena makinë, po se kapim dot se ai tipi i di rrugë, se këte jeton, edhe nga që makina ulët mundet me, me i marrë kthesat ma lehtë. Na shkruaj o çun, kur dosh me bë gavesh na shkruaj. Se të vim aty ku ti jesh. Arritëm Krujë, e. Kish ta mbaj, unë kish ta mbaj, më mëri. Jo, s'mjafton veç unaza Mjafton veç unaza, du me dhe varse. Që thot si originali dëllojë në dhe në shmim Para 3000 i mirë, Charlie Chaplin E di që shu puna shkon lofta e huna Jem tu rreziku pa nërë zoti me dhe i runa No, Duket që këtu kalaja. U futëm te kjo pjesa turistike e Krujës. Erdhëm shumë shpejt, i e ka shkel gjaqi gazin, i ka thirr racën. Të shi parkim ka kënjaf. Hala nalt. Po, na jam blloku vesh një katër herë. Bro, as bështim as na bëka poshtë. Çfarë dash nalt? Po do shkoj tjetër shkojmë. Kishte kishte parkim edhe ne. Apo të supplement po. A sikur më shkua atë që UÇK-ja. Të UÇK-ja ta mreti. po. Të UÇK-ja rëndës? Po, fiks. Te kalaja e Prizrenit e ka fjalën kur iku në Kosovë. Po pas anë është bukur, pas anë bën fiks për turizëm. Se si duket sikur e bëhet vet, si duket fare xhami. U qa pamje. Arritëm te restoranti. Okej, tash i arritëm. U, sa lezetshme pas anë bërë këtë. Shifa Renzi të bos interesant. Qa pamje nga këtu? Baçja e Albës. Ja, do ta ujt baçën. Qa bën? Në sekonda shko kape. Mi i keq. Shije, shifa, shifa të voglin, shifa. Shifa të voglin. Shifa të të voglin, shifa qa bën. Zot më. Ha? Vetë hodhe, kape. Ku e ke fut? E ke fut në ferra? Si që kanë gjitha me dorina këtu? e? Si kanë hedh me dorina të ky vend aq i rëndësishëm? Cili nga ju dy e kapi? Ja ku është shishja. Ti do me dal pas të Kush e kapi pari? Ta s'nis aty. Të që na ta lëm shkremin. Po rashëm. Ore, vjen Arenci bie me ty. Po bra, të respektojmë gjithashtu. Hajde. Nisi bë gabimin, këta tjerë ta hajnë. Hajde merre vesh. E pa drejt jeta. Qysh ujku këtu? Po S'është ajo? Po mirë merr edhe atë të pastroj mjedisin. O idiot, shko merre prap. Ha. Pastro mjedisin, merr edhe atë shishen tjetër. Hajde çuna. Kleo e mori një. Arjen se shkoj me marrë atë që kapi nisi. Ha, okej. Ajo duket që që ka merre, shi ku e hodhi budalli. Shko kape prap, po, idiot. Kush du kyre? Hajde. Po ky me shko, po Skënderbe. Skënderbeu kohëve moderne. Gjithë të paraqitur këtu. Turqit largohen. Largohen turqit nga ekrani. Neve, po. Kap kap atë shishen se ke ke shisha afër e hajde. Jam. Qa thot, o gzim, kap ata. Jam Sali Berisha, unë do budallej. Kap pak atë shishen arën që ke aty afër. Mu të koma. Po, kap edhe këtë që hodhe. Nuk e hodhja. Të shkurrat. E pasa fut me kokë. Kape? Kape video. Tash i hajde. A di kusha? Tash ne ne pastrojmë vetëm për video, se ndryshe i hedhim aty. Pra, ja. Ja telefoni? Jo, budalla, po çu çava dorën. Çave dorën. Nuk e çava dorën. A çave çuna. Ne sakrifikojmë duart tona për me pastruar mjedisin. Po, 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 po. Sot na ardhë qa budall. Shifeni, shifeni më të madhin në vend. Hajde. Ua, Kleo të bëgjon atë rrezikshme, po mos e Kleo, se- mos jo që ekstreme. I kafe, Hajde nis hyp. i Nis. kafe i ujë shpejt. Le kamerën nis, hajde. Hajde hyp. Aty me, hypni të tre. Hajde. Roza, Rozina, qeqin trëndafila. Gati çuna? Roza, Rozina. O nis, një mo pak di omret. Nis, nis, një mo, ka nisi vetë rrika. Një mo omret. Në kapi qika aty. Aty po do. Hajde. Prit, po nalu, nalu një sekundë. omret. Ha, shty çuna, shty. Roza, Ty, çuna. Rozina. Shedi soni të ndafila. Fiks. Ora, të lagta janë këto, më duket mu. Sonjela. Çan të lagta këto, më duket mu. Edhe disa sona tjera. Son xhiroj O son po. Shive, shive, tu loz. Ti je Masana e thon. Po do? Se duhet i vësh 23 vjeç të lodrat. Ja. 23 vjeç të lodh. Si aty ra perëndimi sa bukur. Ja dhe kalaja, këto dritat se di pse pulsokan në video. Ja se kështu nuk pulsokan. Edhe flamuri. Këto muret që shihni këtu janë mbetjet e kalas të vërtet Skënderbeut. Se kjo këtu është e re, thjesht muze për qef, për me pa. Nëse kjo është kalaja e vërtet, veç m- ca ka ngel. Ca copa muri. Po, veç një minutë. Vetëm një minutë. Po, po të hapu portën këtu të fush prajnë në jo nuk e lu prajnë. Më fal. Na fal, nuk e di. Tani do dalim. Po. Ja, muzeu. Shihni sa orari pasi më pak vonë nuk futemi dot për mrena, po duket goxha e bukur. Rëndësi ka që erdha deri këtu, me rakun e hoqa. O son, çka ka këtu më? Është muze, da, ka lexo, se lexon aty? Po. Ka informacione mbi Kalanë e Krujës, për historinë kundër turqve, otomanëve. Po shpata e gjonat që duhet ishin këtu nuk janë. Jo, janë në Itali ato më duken. Jo, nuk janë në Itali, janë në Austri. Ah, në Itali. Janë në e kam- Vjenë. Nejse. Tash na duhet me hik se na përtiti polici. Kështu që qefin tim e bona erdha deri këtu, tani mund të ikim. Edhe këtu kena të madhin Tanush Topia. Pas ka sheshin e tij, që ka i shesh sa për 10 veta. Për sa emër i madh është, nuk është si pasi na bona i nder të madh. O son, kush është ky? Tanush Topia ka qenë nga personat që ka ndihmuar më së shumti Skënderbeun. Ka qenë princ edhe ka qenë nga të parë që ka qenë te Beslidhja e Lezhës. Si i diti këtë? Ti jeton në Belgjik, si i diti? Shteti ka po s'ku jeton, nëse të intereson shteti jot, i mëson gjërat kryesore të shtetit tat. Edhe ja, ku është kulla e fundit që ka ngel nga kalaja e Skënderbeut. Për çfarë shërben kjo son? Kull, nga këtu hypshin aty lart e në shifshin kur Turqt. vjen kur vjen s- persona me sulmu. Edhe Ai dil çau unë pastaj. një mur i kalas. I kam pas menu shumë mirë gjona që kalaja arrin në kodër, që me qenë edhe vështirë për njerëzit me hyp, për sulmuesit, edhe mund të mbikëqyr gjithë qytetin nga këtu. Shumë shumë bukur pas kam bë. Shifo Kleon çaj vi shifshin kundërshtart. Edhe mund të sulmoshin nga këto. Sa të zgjohet ata. Janë shumë të holla mjaftueshëm për mos me A ti bie son apo ta ata fal? ndonjë gjë. A ta fal son apo ta vras? Jo, mos e gjujmë, se gjujmë, se gjuna, gjuna. Si gjuna Renci, gjuna Renci. Bum, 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 Duket, duket, duket sa budall qa. Po ku ka pas pushk në kohën e Skënderbeut, ome, se gjushin me shpata. Edhe unë kam pas, Fiks. kam pas Keni pas, shotgun dysh në Free Fire. Mos ja vini shumë re se janë budallenj, po çfarë pas. Skënderbeu e rojon. Nuk është se moshatar të këtyne din më shumë. Normale, e krujas, Oh! o O Skënderbeu, bravo. Nejse. Kjo. Në burë, më shetu më ngër. Më ngër tasën? Tas për buka, vetëm duk shapo. Shetu për burë, më futet aty? Hmm, aty futet. Ku futet? Shi, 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 qapo. Edhe këtë tasin këtu na mushim me Coca-Cola. Këtu, këtu, shivi Kuqin, çfarë do, çfarë do? Bruno, shif këtu ta bëjmë video. Shivi timoni. 6.3. Spitalit, timoni. Ja ku mbarum, të pastrum gjithë tavolinën. Ishte shumë e shijshme. Kanë simpati për do hajna Gjashin pjesë alkatara Diamante ke dora, diamante ke qafa No, no, e di, rehat nuk ri Me një të unë ditë të natë Po të Five minutes later. Kinga kupto Lop shpulla e gojës gjyrë verrjesh një ka një Kom shkatru shumë karriera me turjeshta o balo Jo mi dolli po i dolla ti tuj O djalo Okej, çuna, sa po arritëm shtëpi, faleminderit që e keni pa këtë vlog. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni bo like e subscribe, po pak e shkurtër, po veç edhe ishim atje thash vaj, hajt po e bëjmë vlog. Edhe mi nxjerr video kot ju, hajt mo. Kjo ishte video, faleminderit që e keni pa, shihemi në videon radhës. Bye bye. Bye bye, bye.